E fort, shqiptari hyn për të vjedhur, por bie nga çatia, pronari I thërret ambulancën. Një 39 vjeçar me origjinë shqiptare kishte planifikuar të vitte një shtëpi në Itali, por përfundoi në spital në gjendje të rëndë. Ai kishte hyrë për të vjedhur në një vilë në Pazzuolo, Milano të Italisë. Ai ishte kapur në përvaz, por nuk arriti të mbajë dhe u rrëzua në tokë. Shtëpia ishte bosh, pronarët kishin dalë për darkë dhe shqiptari e kishte menduar si momentin e duhur për të hyrë brenda saj. Por ata janë kthyer më herët dhe shqiptari, duke tentuar të largohet nga banesa, ka dalë në balkon e më pas është ngjitur në tarac, kështu aty ka rëshitur dhe ka rënë. Kanë qenë vetë zotët e shtëpisë që kanë ndihmuar shqiptarin dhe kanë thirrur ambulancën dhe karabinierët. Mediat italiane raportojnë se shqiptari ka marrë plagë të shumta në trup nga rënja për lartësie, por është jashtë rrezikut për jetën. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.